Për të orientuar dhe informuar turistët, Bashkia Pustecë në bashkëpunim me Bashkinë Grevena ka ndërmarrë një projekt për vendosjen e tabelave informuese të çdo pikë turistike dhe sajt turistik, por do të vendosen gjithashtu edhe disa ekrane smart në qendër të kësaj bashkie, të cilat do t'ju shërbejnë turistëve për një informacion më të përmbledhur, por edhe si një hartë orientuese. Gjithashtu, kryetari i Bashkisë Pustecë Pali Kolevski bën me dije se pjesë e këtij projekti është edhe ndërtimi i një aplikacioni. Projekti tjetër është quhet IT Culture, kjo është net metering. IT Culture ka të bëjë me informimin edhe me krijimin e një guide turistike, le të themi, për Bashkinë Pustecë, e cila ka munguar për të vërtetë gjithë tash. Është një projekt shumë i mirë, ku konsiston në vendosjen e tabelave para çdo objekti kulti ose objekti me vlerë që është kërkuar. Do krijohet një aplikacion në internet, këtë e kemi në bashkëpunim me Bashkinë Grevenas, e cila merë përsi për krimin e këti aplikacioni në internet, nga me informacionit të cilë do plëcojnë nga anë atonë. Puna jonë është të bërë, dhe kemi bërë ato filmimet për aprake, kemi bërë piketimin e këtyre pikave, dhe ku mund të vizitojnë turistët, është bërë prodhimi i gjithë tabelave që do vendosin edhe disa ekrane që janë smart me touch, ku turistët që do vizitojnë bashkinë të kenë mundësi që të shikojnë ku cilat pika mund të vizitojnë. Të gjitha do vendosura në artë edhe me guidat të qarta, të sakta. Tabelat e vlenë të sektorit do kenë atë QR kodin me antë telefonit e skanon këta edhe do kesh të historikun e asaj pjesë kur është, ku është përcaktuar, ku është vendosur tabela, edhe njëkohësisht do ketë edhe artat, do mëndë ku duhet të bësh vizitën në Bashkinë e Pustecës. Sipas kryetarit janë rreth 10 tabela në gjuhën shqipe, por edhe të përkthyera në anglisht, të cilat do të vendosen te pikat të caktuara turistike. Gjithashtu do të jetë edhe një tabelë përmbledhëse, e cila do të vendoset në hyrje të pustecit. Ndërkohë, sa ju përket ekraneve, do të vendosen rreth 5 ekrane smart për të informuar turistët. Vendosja e ekraneve është edhe pjesa më e vështirë, pasi kërkon kontroll 24 orë nëpërmjet kamerave. Kjo për të parandaluar dëmtimin e tyre.